Ajo. A? Qysh pi fillimit a? Pa. Po, si kështu. Po, si kështu. Po, jo. Ka përqy kështu, po, ne. Ne si njeri, ne s... A veden. S'kum ditën, s'kum mujten, do... A den, në ka kjo... Bosen... Shumë simpati. Pi fillimit. E tani, me ku pak që kum fol, ma shumë, ma shumë. Që kam në artë. Se kum pas kur qëta, kur njëtë. A dhe kum kalzu, kum fol me do njësë qëto që më kanë me e qysh, a vede. Më thonë une, një më kanë lidhja me një qikë, shumë respekte. A dhe për familjen e saj, gjithë mund kum pas respekt. Fjallë të qia s'kam për ta. A ta kum njoftën, kum fol, gati një vjetë me ta. Tani kum dalja nësë, a vede, unë ju më dashuru një fjallë. Që kina shkru, që kina fol në telefon. E qështu, që kjo situacija e këtu, edhe pse jena 24-7, a vedin ashtu, ka në artë, fa. Emocionet, ta shte... Kur së më kanë duha? A ma vesh për Alvën, a po se po flitët, të që ke po se po flitët, të tjera. Ja, më nikë, veç Alvën, qëtu që ka është ka flitë, janë ketu ma bu kundër mirë. Unë e kom dy shumë plikenën, të edhen, ditën e dytë. E, thesha, këtë me, që atje? Ti të në ditë, apo të kujtohet që kishe të vezullime, edhe thash, ho, po u latë, atë në të nesë mërë në spatë ku gjësë, nuk vazhdo e shkëndije. Ja, unë, edhe me brikendën këmë full. Me kejta, këmë full, se në ashta e kom një farë, a beden kur të folje, ose në sy, ose diçka, a beden që e marën ndryshe, që e marën ndryshe, po në këmë shkua drejt e këtaj, këmë thona, ka pas në moment që e kini vetën që jam... Farim dherët, lo. Që e kini vetën sigur nga të smumë, ose që ju më kam të flirtu, kam të në po, thash, cilë situacion. Thash, që unës, s'pedisha. Qëto që shto, edhe ta ne kina së sharu, këmë thonë, ju,